Cecili. Si është menduar të mbahet kjo protezë ditën e sotme? Do të ketë një shpërndarje si herë në shkuar, duke qenë pikërisht Sali Berisha i cili në disa institucione ka mbajtur dhe një fjalë. Ne jemi të ftuar në këtë protestë dhe po shkojmë me kënaqësinë më të madhe dhe besoj se vetë dinamika e saj do të tregoj edhe një herë tjetër angazhimin dhe përkushtimin e gjithë popullit të opozitar për triumfin e revolucionit paqësor. Zoti Meta, cili është qëndrimi i Partisë Lirisë për kandidaturën e